ma qekun, për shembull? Të kena po në fotografi shumë herë. Më pëlqen si politikan, është njeri i mirë. Po. Po. Po dhe Albinin të kom po që shumë herë, Libjana? Albinin po e njoh shumë moti, është aktivist qysh moti. Ku e njeh, more? Revolucionar, e njoh, kom najt njëherë me to, më ka pëlqy shumë. Kemi najt, ka qenë një ndeje, ka pas aktor, ka qenë një ndeje kështu, kemi pas najt, kemi bo muhabet edhe mu ka dok shumë njeri i mirë, shumë inteligjent, edhe për qato e çmoj, edhe është guximtar. Në club keni nejt me Albinin, a? U konë kështu si bar, si club, diçka ashtu. Shumë moti, para 20 vite. Para 20 vite? Po. E që atë kujtohet naj fjalë që ta ka thonë në atë club? Po, fjalë të mira. Për shembull? Fjalë shoqërore, fjalë të mira. Naj sen ju? Për naj koalicion të mund shumë më Jo. Po, po në kështu partijak, jo naj sen? Ja. Nëse mi në Ermenja për kesh ty të qërë qëkar. S'ta shku gjabur. Mos ma nguc Albin. E, po për shembull se ti je edhe aktore me profesion, unë e thash edhe në prezentim, apo? Po. Ke lujt edhe te Familja Moderne më herët e çka shtëpia. Çka nëse për shembull në të ardhmen ish bo një film, edhe realisht skenaristi kishte thonë që ti edhe Albini keni me lujt rolin kryesor edhe keni me u dashuru në atë film. A kishe pranu me lujt? Pse jo? Kur je aktor, duhesh mi pranu rolet, normal që atë pëlqejnë, se kur je aktor, duhesh me tregu vetën, tamam aktor. Aktor je, aktor je skenë, si je në. Kishe pranu mu dashuru në film me Albinin, apo? Po ta se di që si shdok, si shdok fals dashuria, se për shembull unë me Albinin s'është tipi jemi, po më pëlqen si njeri, si. Se çfarë lloj tipi do të më thonë tipi yti? S'po fol. Për shembull prej politikanëve, po s'ka rëndësi. Diçka. Në një që i shkon tipi Nuk i këshyri kështu në politikan për. Po në rregull po fjalë, vlla, po, si të kojshia mo. S'po di. Ramushi për shembull? Memlin e ki shok një me. Memlin e një, mati, se të Prishtinës që të kemi dale sene, po, s'po di, nuk kom. Naj koment. Nuk kom naj koment, po. Ta kthehemi te Curri, Curr, ty po dëshin të më thonë shumë njerëz dhe po shikojshin në TikTok veçanërisht gratë, nona tuna, gjyshja janë përcjell shumë. Gjyshja, të falë bën gjyshës. Falë më shumë. Edhe çmimet i ki shumë të lira, qysh? Po. Kemi, që e thaj si për shembull 3 euro, 6 kg. 3 euro 6. Po, edhe rreta I mirë me njerëzit, jo si shtrajto diçka mi ngrit çmimet. Ja, e kam me fakte, çdo e plot. Po. Se këtu veç pi rritin çmimet. Çka kish bie për shembull Arditës se kish shku një mbaru për fytyra? Kja sallata ka hekër. Edhe armaturë. A ki iceberg, a ki iceberg? Kemi më iceberg. Është shumë më pëlqen. Ata hajnë veç VIP, veç VIP hajnë ato iceberg. Po shi shtrajtë. Sa është iceberg, s'pe di Ajo para se të rona. A është auto? Rasti ron. Bravo. Rasti të rona. Po. Avokado a ki? A, edhe më ronë rasti. Edhe më ronë rasti. Ku. 8 euro kila. Jo, na kemi 6. 6 i kemi, po ti më i liri. Po ti që gjithë që e shihni emisionin, dini që Curri është ma Ali Curri është ma i liri, apo? Po. Për Kosovë. Për Kosovë në Sheki, mos më skep. Po. E qysh ke fillu më marrë, domethënë me këtë punë, se më kanë thonë që. Po. Ku janë bardhë zi. Po se më thanë që të ka lënë profesori për vjesht, edhe në vjesht bën të shijat, ja ke nisë më marrë. Ka pa për vjesht profesori. Ha? A është e po, vërtetë që ke E vërtetë. Ka ngel një herë profesori? Jo, për vjesht më ka lënë. Për vjesht. Po mush mend. Thonë se nuk pse ka shumë se kisha punë tregtisë, thotë ke koha, po ti s'ke shumë kohë. E ç'është janë nisë më marrë. Po. Atëherë koha erdhi bicikla, profesori tha. A për shë tha ma ki bo herët, kom lënë tha për vjesht, që i bo i bo biznesmen tha i bo. Po, Çashtu është. Profesor i mirë. E për shembull do të kishte për. E, Sefedin Roka. Sefedin Roka. E çor për shembull këto speca që i thoni babura, po. Po babura, A janë baburet për burra qysh? Për gra, për gra. Për gra janë baburet a, a s'ën burga? Që kërë babura grava që kjo? Pa djeks. Se gratë hajnë pa djeks. Jo, vëlla, s'është e vërtet se hajnë gratë. Ardita, ndoshta edhe Ardita a djeks, a? Me kon gruja danger, Se preferoj, po pak me kon e djeks. Që kjo, o pak si danger kjo, kjo hanë djeks. Që kjo është për ty.